Ne jemi çfarë bëjmë, jo çfarë themi. Nëse veprimet tona nuk përputhen me fjalët tona, atëherë ne jemi çfarë bëjmë. Kjo e vërtetë e hidhur po pasqyrohet në mënyrë të dhimbshme në realitetin ton të përditshëm, ku mungesa e moralit dhe ndërgjegjes njerëzore ka marrë për masa të frikshme. Një rast konkret që pasqyron më së miri këtë realitet është ai i disa mjekëve në onkologjik, të cilët në vend që të ndihmonin pacientët e tyre në ditët e fundit të jetës, ju vodhën shpresën dhe ato pak para që kishin. Një krim i paprecedent. Pacientët të lodhur nga sëmundja dhe me pak shpresa për jetën, u trajtuan me një mizori të pashoqe. Ata u endën nga një dere onkologjikut në tjetrën, duke u bërë prej një sistemi të kalbur dhe të korruptuar. Në vend që të merrnin kujdesin e duhur dhe ngushëllimin e fundit, ata u ballafaquan me një trajtim çnjerëzor, që ua mori shpresën dhe dinjitetin e fundit. Mjekët, të cilët ishin betuar për të shpëtuar jetë, mbushnin xhepat e tyre me paratë e këtyre të pafatëve, duke i lënë të vdesin në mirim të plotë. Kapja e kriminalëve dhe reagimi publik. Fatmirësisht, policia, prokuroria dhe SPAK u ndërhyjnë dhe kapën këta individ me prova të plota, por sistemi në Shqipëri nuk funksionon. Një person që vjedh energji elektrike nga pamundësia për ta paguar shkon në burg, por po të vjedhës vite jetë e ti drejtosh drejt një vdekje të sigurt merë masa qesharake si më poshtë. Masat për të akuzuarit e dosjes së onkologjikut. Edmund Dëgashi, mjek onkolog në spitalin e onkologjikut, arrest shtëpie shpërdorim detyre. Alketa Perejmeri, mjek e onkolog në spitalin e onkologjikut, detyrim paraqitje shpërdorim detyre. Brikena Qiriazi ish ZV, drejtoresh e qësut, detyrim paraqitje shpërdorim detyre. Emiliano Lela, koordinatori pran onkologjikut, detyrim paraqitje shpërdorim detyre. Drilona Kishta ish specialist pran qësund banuese në Amerikë, detyrim paraqitje shpërdorim detyre. Halil Gashi, administratori klinikës Megis, babai i mjekut Gashi, detyrim paraqitje fsheje e të ardhurave. Florian Marku, administrator farmacie, arrest shtëpie. Ajo çfar është për të ardhur keq akoma më shumë është reagimi i shoqërisë civile. Në një vend ku krimi dhe padrejtësia duhet të nxisin zemërim dhe revolt masive, pam një protest të vogël ku vetëm disa idealist dhe njerëz me zemër ishin mbledhur. Pjesa tjetër e popullatës reagoi vetëm me disa postime online, dhe këta të pafat u lanë të harrohen në shtretërit e tyre, duke vdekur pa asnjë kujdes apo dinjitet. Një shoqëri në krizë morale. Të dashur shqiptar, ky rast duhet të na bëjë të reflektojmë thellë për gjendjen e shoqërisë sonë. Ne jemi çfarë bëjmë, jo çfarë themi. Ne jemi dështimi i mira të vdekurve nga kanceri. Ne jemi turpi i shoqërisë që nuk dim të mbrojmë më të dobëtin. Ne jemi çfarë bëjmë, jo çfarë themi. Nëse nuk reagojmë për padrejtësitë që ndodhin përreth nesh, atëherë jemi po aq fajtor sa ata që i kryejnë ato. Turp për të gjithë ju që preferoni plazhin para një jete. Turp për ju që preferoni festivalet para një proteste për të mbrojtur një jetë. Turp për ju, o faqe zinj dhe ditë shkurtër, që akoma nuk dini çfarë është shoqëria civile. Jeni një turp për këtë vend. Mirë nëna Shqipëri për ju. Ky artikull është një thirrje për zgjim dhe reflektim. Shoqëria jonë ka nevojë për një ndryshim të thellë moral dhe etik. Duhet të mësojmë të mbrojmë të drejtat dhe dinjitetin e çdo individi, veçanërisht të atyre që janë më të dobët dhe në nevojë. Vetëm atëherë mund të shpresojmë për një të ardhme më të mirë dhe më të drejtë për të gjithë. Le të mos jemi vetëm fjalë, por veprim. Le të dëshmojmë me veprat tona se jemi të denjë për emrin e njerëzit dhe qytetarit. Vetëm atëherë mund të themi me krenari se ne jemi çfarë themi, sepse veprimet tona e dëshmojnë këtë.